Magda, dici как ты я? Я не могу прийти почему не ходит мэр Магдаяна. Ну, ведица там не скрыта, ну, дочь Барку, не сдика ты амай. Me lotë në sy, nëna e Mari Glende Brovës, shqiptari të Ma. raportuar se është arrestuar në Turqi për lidhje me organizatën e Fethullah Gülen, ia dorëzon të birin drejtësisë, në rast se ai është i përfshirë në veprimtari të tilla, por në një intervistë të drejtë për drejtë me Ora News nga banesa e familjes në Elbasan, Fatime De Brova nuk e beson se djali i saj është i përfshirë në lidhje terroriste. Gaj di unë se të shtoj, asë dhe pak zoj, asë dhe shtoj, gjithë vërdeta, gaj di unë. Më të marim se në marës, në ka dy, ka dy vjetë ati, me u kujtu në të më të vutë brena. Mari Glende Brova dhe bashkëshorte e ti turke, Nagia, janë vënë pranë nga prej të pak të ndyjavësh, ndërsa vajza e mitur që ndron të gjyshrit në një familje turke që jeton në Samsun, një qytet pranë Ankaras. Vi vërdat për punë dhe shte unë shkreta, nusë ja rishpita për në ngodë. Ajo thotë se Mari Gleni po përgatiste një liber, por nuk është në gjendje të tregoj nëse i biri, merej me punë të tjera. Shumë, bëndë të botën dhe libri, ka që vinde vërdalën e, u di unë e gjendë punës, gjendë nuk e ditë gjenje, pëse të gjenje kotë. Në intervistën me notat e larta emocioni, shpesh herë të ndërprerë për të mos shfaqur gjendjen e një nëne, Fatime De Brova thot se e ka mësuar lajmin, pasi është interesuar pranë shkollës që i biri kishte ndjekur në Cërik. A e tha, e ka në arrestu, tha. Po dhe të dimit ke që për qenga, nuk e di, tha, i shkredi. Ajo kërkon angazhimin e autoriteteve shqiptare për të zbardhur të vërtetën për të birin, ndërko e pyetur nga Ora News, ambasada turke në Tiran, tha se nuk ka një reagim për ngjarjen. Po, më shpi, du që të mandi, për qarë, ta vëmë ma i mërina, të kam dy vje, më do që marë, ku më marova, se ka ble lumi, që ma që ka ble tunë. De Brova, 32 vjeç, ishte duke vazhduar doktoraturën për teologji në qytetin Samsun pran Ankaras, ndërsa ka përfunduar studimet në Egjipt dhe më pas është transferuar në Turqi.